asë në mbledhjen e radhës të Komisionit të Posachën Parlamentar për pretendimit e raportit të Dik Marti se në teritorin shqiptar është zhvilluar veprimtari kriminale e ushtris shqirintare të Kosovës nuk nisi shurtimi dokumentacionit. Komisioni vendosi që të shtuji se ansën me argumentimin se të dhënate marra nga 5 institucione janë të shumëta dhe antarët kërkojnë kohë për të njohur me to. Kryetari Ulsi Manja bëri me dhije se i gjithë informacioni i kërkuar nga Ministria e Brëndshme, e Drejtsis, e Jashtme, Prokuroria e Përgjithshme dhe Shërbimi Informativi Shtetit i është vë në dispozicion komisionit. Mes shumë materialeve janë edhe dy dosje të klasifikuar nga Ministria e Jashtme dhe Shqish, të cila do të mere në shurtim nga antartë e komisionit pas vërtetimit se zotërojnë certifikatën e siguris. Qëllimi komisionit është që të kalojnë në skaner të gjitha krimet e supozuarat të ushtërisë të Kosovës, në Shqipëri dhe raportin e Dik Marti për të dalë me një projekt rezolut që do t'i dërzohet kuvendit të Shqipërisë.